If I see you now speak, that means I don't fuck with you. I'm a boss, you a worker, bitch. I make bloody moves. Now she say she gon' do what or who? Let's find out and see. Cardi B, you know where I'm at, you know where I be. You in the club just to party? I'm there, I get paid a fee. I be in and out them banks so much I know they. Përshëndetje shikues të dashur të Zoom-it. Shpej po bëhet e pramta që na me u rita ku prap. Jeni duke shoqëruar me emisionin e ditë në Zoom-it, i cili është prodhim i portalit arbrash.info, të cilin mund ta ndeshni çdo të pramta. Me fillim nga ora 19 në Arbrash dhe në ora 20 në Ziko TV. Si fillimisht dua t'i falenderoj të gjithë sponsorët që tani më janë pjesë e Zoom-it. Ata janë Mobileri Diana për këto mobilje të bukura, për tapeta të shpërkujdesur Boston Grupi, si dhe për dizajnimin e kësaj studio sezonës së re shpërkujdesur Centimetro Urban Studio. Faleminderit për fundin e mesh. No you probably heard of me. Got a bag and fix my teeth. Hope you hold no in cheek. Edicionin e sontëm e filloj me lajmin e javës që vëllën pas bët fjallë për martesën e moderatorit të menjor Labinot Goshi, i cili dha fund beqarisë të ti duke u martuar me të fijuarën e ti Qëndresa. Kamera Zoom-it ishte praneshme në dy ditë të dasmës, njëra që u zhvilluar në pej, që a i zgjodhi që të marë nusën me tran, pra Qëndresën, dhe tjetra një mega mbrëmje që kishte pasur tëftuar rrët 700 persona. Bët fjallë për Prizrenin, diqen i kronikën, po dalim pak. Pesëmbëdhjetëtor ishte data kur moderatori Njor Labi festoi ditëlindjen, por kjo datë nuk ishte veçantë vetëm për këtë arsye. Labi në këtë ditë u martua duke i dhënë fund beqarisë me Qëndresa Bajrami. E mënyra që ai zgjodhi ta merrte nusën ishte tejet e veçantë. Prej Prishtinës e deri në Pej ai mori nusën me tren. Në zonë u sjell atmosferën që mbretëroi. Me të mbledhur e strada, treni u bëgati të nisej. DJ Pian dhe DJ Dax u përkujdesen për muzikën. Unë me zemrën me thani urej gjitha të mirat Labit dhe është nështë nuk muna më shprej ashtu qësh është mas mirë për me përmledhë një orim për to sepse Labin e dini që kemi mik të matë shumë shok, jaran edhe Labi ka bo shumë për estradën e Kosovës edhe shumë i dashën të gjithë, kështu që unë jaroj gjithat minat me Qëndresën. Në ju roj shumë fatë, sukses edhe shëndet edhe lumëturi pa fund Labit dhe Qëndresës. Mirë shumë, nëse po prasë me ardhë dhe Labi edhe nusja, po knashtë nga këtë me disa kolegë, disa meqë, e di që këna më knashtë shumë, që është shumë razi për neve. Që është përdo këtë ideja për me marë nusën të ranat karona herë me shtik në ndasma? Jo, nuk më karo asë një herë, unë këtë ide e di që është në fillim, dijet ma që unë e me Labin kam raporte familjare, edhe më ka duke shumë interesant edhe një gosë që shumë mirë, diçka që ndështa se këna përjetu kur, edhe pse jo t'jemi ja për bashkë. Nusëra për fillim po duke të interesante, normalisht Labi me ideja të ti t'jas zakonshme gjithmonë dhe super të veçanta, po na mërë me një që ka më kënë shumë interesant. Për fillim, mu po më duke të dyshu shumë e veçanë, kështu që jom alo i shokum ashtu me gjithë këtë ide. Kërë ne i urojmë martesën Labit, jetë lumë të bashkërtore me Qëndresën, i shala shumë fejtra shëkohen, na sa mretëm, atmosfera po duket interesante, ideja e Labit shumë ma interesante, hera e parë që po ndëgjoj dikush me trend me qunusën në shpejt. Si që shenë edhe vetë ideja e Labit, muj me thonë ka shenë ideja më e mirë që kemi pa dheri sot për me marë nusën, edhe kisha dash në emrin tim Burakut dhe grupit Fama, shokut tonë Labit mi uru martesën, me Qëndresën i dëshojmë jetë të gjatë dhe të lumtur. Këra po pëlqen shumë edhe jëmë të knaqë. A që përdo këtë ideja, kështë pas qef që dhe Labit me ta bë këtë ide? Ta Labat, ko gja këta emra trondi kanë Labala. Po, ideja më ka pëlqy shumë edhe më ka dokë diçka shumë interesante sa që s'kisha mujt me menu në është ta bashkë që shtu ide.
pran atmosfera sa vinte dhe bëj më ngrot, duke valzuar të gjithë të praneshmet. Ljobin e pyetëm se si ndjej në ato momenta. Shumë perfekt, gjithçka mirë. Konisht jam shumë i uru tjerve dhe unë faktikisht vetë vetë si uroj mas pati me pas një jetë gjatë lumtur bashkë me qëndresën, me pas shëndetin, bi gjitha primarë është, e pasaj me nga këzu zoti me shumë të mi. Kamerës së zoomit nuk i ka ikur ky detaj nusës. E Bigu si Biku na u bë dhe konduktere e vazhdoj me energji të ndes të trenit. A, kështu që dhe të dini që si fitohet dinari, nuk fitohet kolaj këshu si unë edhe ndasëm e qes dinarit. Mysafirët brandaj pyetëm se si po jo duket atmosfera aktuale. Shumë, shumë e bukur. Ja tani po nisë dhe trenit, është në vërtet shumë interesante, se hera parë që neve jemi krysh në një tren, këtë ditë apo vetëm Labi, që është aq kreativ. Atmosfera ti për mirë, shpeshën edhe bashkë, vetë Labi ti në bukti, ideja dhe dosëm në bukë me qipë. E jo e dosëm normali, si krejnë jasë. Shura i gjetë lumë të Labi në të shëndrejtës, të një kom shumë shokë mirë, i shala më ka shumë, edhe i shala veç ka të qipë, dhe ma të dojë një dhe në të tren. U knoqa, diqka ma ndryshe, ta shpomenoj, unë e këtë martona që me bo. Labin e kam jo bashkëpuntor, me Labin njifemi që shfmi, jemi kujshin pej, jemi rritë bashkë, familjarisht do me thonë shkoj me bim, edhe është një ndjenjë si me martu një vlatë vogël. I urojnë nga zemra edhe gëzuar ditë lindje Lab, edhe urime martese me qëndresën edhe paqit fatin e botës. Me muzikë, pije, valzem, arritëm edhe në destinem. Në pej nusën dhe dhëndrin e pritëm familjarët e miqtë ngushtë, të cilët e vazhduan ndajën deri vonë. Uroj martesën Labit, jetë gjatë, lumtur, besoj të bashkohet, të gjithmonë fat dhe suksese. Atmosfera është shumë e mirë dhe Labit mund na fiton një jetë të lumtur. Ndoshta ju duket se me kaq mbaroi, por jo. E diela ishte vetëm fillimi dasmës madhështore së Labit dhe qëndresës. Destinacioni Rodës ishte Prizreni. E hënja datës 16 tetor i gjeti afër 700 persona të mbledhur në një vend për të vazhduar ta kremtojnë martesën e tyre. Grande Kor ishte përkujdesur deri në detajin e fundit, që të kënaqë syrin e njeriut kur të futej në atë sallë gjigante, e mbushur me drita shumë gjyrshe. Kështu, pak e nga pak u mblodhën të ftuarit. Labi bëri një hyrje emocionuese duke falendëruar të gjithë të praneshmet, që e ka ndëruar duke juar në dasma. Faleminderit Ramadan Krasniqit. Sot është pjesë e juja. Faleminderit. Unë i thëmë shtash herëve sepse pjesë e partashme familjes teme, pjesë e shpisë teme. Faleminderit shkurta gashit. A i dedikoj disa fjallë babaj të ndjerë, duke i emocionuar të gjithë. Përmendu dhe njëre, qëka ju ka dashtë dashtëmja aqe madhe? Po e të regaj, ju kam ju vëson të këto, që ju nëse dëni ma bëni dashtëmën ashtu që shduhet. Për një stenishin lëshoj një des, duke thënë që e di se ju mungoj. Për shkak se jam rritë, jam ardhë këtu bashkë me juve. Po, momentin e duhur të ndokët karë dhe qëndresa, kështë që të duhur zërë. Ikona muzikës shqiptare, Sabri Fezullau hapi mbrëmje. Këtë të ndërguar në barë shqiptarë që keni ardhur sonte në këtë gazmen ka së të madhë, me rastin e martesës, mikun tonë, shpirtin tonë, ati në gjalli tri, ku përherë të parë është paracitur në Ratkotës, në emisionin televiziv të ti një kafe me Labi në televizion në sini Labinon Gashit me qëndresën. Kjo është nata më sublime e tyre. Artistët nuk na ikën pa i thënë për shtypjet e tyre, për këtë mbrëmje solemna. Atmosfera shumë e mirë, organizimi shumë e mirë, Labi kuptohet, nuk i ka ik asgjë kështu, kreti ka nejtë gati për gjë sen, normali ka pasë dhe ndihme në dhe të vlaut dhe të motrës, që që të popresim u knaqe dhe halja ma shumë. Cilë është turimet për Labi? Për Labin edhe për qëndresën, gjë gjëtë mirë.
shpresoj që të trashëgohen me fëmijë të shëndetshëm, të bukur, edhe le të kalojnë një jetë ashtu siç dojnë ata. Pa atmosferë mbos njerëz që i posh, edhe mbos tavolinave që lexova demrat aty, pa atë njerëz shumë të mirë, shumë të rëndësishëm, shumë atmosferë dukshin. Arjan shpodoket atë. Këtë janë më të mirë mbos. Fantastika. Po jone ku bosni problem kur mriva e poshtë kom harru tesha tash jam ura recepcionistit etj etj edhe po mdoket se ç'është kom çef. Urimi jam për Labin është që të kenë një jetë gjatë bashkëshortore, trashgohen me djeme me vajza edhe u plakshin bashk. Shihet që është një atmosferë shumë e lezetshme. Mysafir të gjithë po duken shumë mirë, po shkëlqejnë. Ambienti po më lem bajgi për shtypje, po duket shumë glamuroz. Ambient shumë i mirë, shumë i mrekullueshëm. Unë uroj shumë urime martesën Labit me Qendresën, gjitha të mira të njëjtë. Labit urime, dash zoti për çdo të mirë e kësaj bote, Labit të Qendresës. Shfrytëzoj rastin ta përshëndes Labin me kongën o kukuj sa i bona veti. Po e gëzona apo mendon që ashtu? Jo, s'është ashtu. Si urime për çiftin të trashëgohen. Është dashme e parë që në shkojnë një miku apo një shokët për arsye se të gjithë i kam martu, e kur nuk kam ujtë një shkuna për dashme. Labi është një person që më kanë ndihmuar gjatë karrierës time në muzikë. Urimi im është jetë të gjatë lumtur të bashkëtorë. Mirë, mirë shumë, për mrekulli. Pa diskutueshme, është atmosferë shumë e mirë, po mrej një pej dasmave më të mira që kanë më bo najherë, edhe më e mira e kësajt që jemi gjithë kolegë, njifemi edhe po kalohemi me të vërtet mirë. Urimet për Labin? Urimet për Labin, shëndet fillimisht, jetë gjatë dhe të lumtur bashkë me Qendresën, edhe uroj të bojnë fëmi atë sa kanë ata dëshirë. Me të vërtet kena pas nevoj për një qësi dasme madhështore, faleminderit Labit që na kam ledhë edhe po kalohemi fenomenal. Utra shkofshin, jetë gjatë, lumtur, qëta të mirat. Labi është një figurë televizive, mbarë shqiptare, edhe Labi është njëri që i do gjithë kolegët e vetë këtë që janë në botën shqiptare. Dhe nuk ka zili për asken, dhe çdo suksesit të kolegëve të ti, cili do televizion i gëzohet. Shumë e mirë, shumë mirë, super, u knaqëm. Një mundësi e mirë për mu taku gjithë kolegët, edhe me festu për shokën tonë, deru për mikun tem, Labin, cilit ja urej gjithat mirat, Qendresës dhe Labit, ja urej shumë shëndet e lumturin jetë. Shumë e mirë, shumë e mirë, ambienti është i dekoru te për bukur, atmosfera është e mirë, gjithë kolegë tonë, miqë tonë janë sonë të këtu, ne vazhdimisht që sot vite jemi bashkë në prahenjët të ndryshme, kështu që edhe sot, po kalon atë për mirë. Lek, lek. Sa për afërsisht? Është zarfi. Atmosfera sot që ka shumë zjarr, po më pëlqen shumë, edhe po ndihem shumë mirë. Organizimi besoj, sa po shoh unë deri tani është perfekt me detaje, ambienti e gjithçka. Edhe dua t'ju uroj Qendresës dhe Labit, trashëgime, jetë të lumtur, mbarësi, dhe inshallah me i çun. Unë e kam zgjidhur një zarf sot. S'ka dyshim kur janë njerëzit që bojnë atmosfera në Gjumrana, s'ka dyshim me bojnë atmosfera a kjesë. Urimet për Labin? Labin e njojmë shumë moti edhe gjithë mund ja kemi uru gjithat mira, si që edhe në këtë rast e ka vendos një kapitull tjetër një jetë, që është një kapitull shumë i rëndësishëm jetën e zë kujtë, një jetën ku edhe Labin, që uroj gjithat mirat edhe gjitha sa ma shumë fmi, sa ma shumë në mbëri. Mirë sonë do knaqëm të Labi, jaroj martesën të gru fat jetë gjatë lumtur, edhe nga mirë këtë artistë dhe bashkë në pas, ka morë mollë i më knoqë së bashkë për qëllëve. Kur qifti hyri në sal, arriti kulminacioni adrenalinës. Për orë të tëra, atmosfera vazhdoj duke kënduar. Shyrete Belulli, Sabre Fezullahu, Ismet Peja, Shkur Te Gashe, Muarrem Ahmete, Meda, Buraku, Grupi Fama dhe Energy Band. Mbrëmja ishte gjatë deri në orët e para të mëngjesit, duke shënuar kështu momente që do mbesin gjatë në kujtesat e të gjithë të ftuarve. Ene Labi dhe Qendresës i uroj jetë të gjatë dhe të lumtur, të trashëgohen me shumë fëmi e harmoni deri në pakufi.
Rubrika Work, Work, Work të javë sjell këngëtoaren e re Dafina Buzhala. Ajo është lindur dhe rritur në Zvicër. Në Kosovë ka ardhur për me xhiru një videoklip dhe në zonë ekskluzive sjell një intervistë me të, duke lënë të kuptohen që edhe detajet e projektit i keni aty. Por Kosovën nuk e harron. Është kjo bukuroshja 18 vjeçare Dafina Buzhala. Në një intervistë për Zoom, Dafina foli për projektin e fundit, Sonte a jeti. Sonte a jeti ka dol para një muje. Konga thirrët Sonte a jeti, s'ka një kuptim të madh se Sonte a jeti gjithmonë u përmend shumë në tekst e tani e kem zgjedh atë titull. Po s'ka diqysh kuptim për mu, për jetën private. Edhe videoklipi ka bo 2 ditë qërime, i kam bo krejt në Virmë, pushim të Virës. Këtë projekt u prit shumë mirë, ju vetëm prej shqiptarve, amo edhe prej zviceranve, edhe tjereve kultura. Edhe ajo kanë shumë një tjenje, bukur se tani edhe në ki bo një punë të mirë, kur vlerësohet për njerëzve që nuk e kuptojnë gjuhën shqipe. Kjo këngëtare punon dhe shkollohet, por si pasion mban këndimin. Se sa është i rëndësishëm për të shkollimi, e thot vet ajo. Unë shkollimin nuk e lo anësh se është shkolla shumë e rëndësishme. Tash e kam vitin e fundit edhe mas ati viti muj me kushtu kohen vetëm për muzikë. Në Kosovë Dafina erdhi për gjirimin e videoklipit që ekskluzivisht për në Zoom ajo spullon detaje nga klipin. Dallimit e konga e fundit me kongen e ri që vjen është se gjirimet ma ka bo përpara Film Nation edhe tekstin ma ka shkru artisti Fero, do me thonë artisti On Records, artisti Isap and Chris, edhe për kongen e ri ma ban muzike tekstin, ajo është dallimi, edhe gjirimet ma ban XL-at, edhe kompost qef mi përshëndet edhe mi falenderu krejt bashkëpunëtor të mi, i përshëndes edhe i falenderoj XL-at për gjerimin, për kongën, producentat On Records, gjithashtu e falenderoj Noren për dukjen edhe për flok në Studio Kas. Dafina Buzhala është një karakter luftarak, edhe pse erë në mosh, ambicjet e saj janë të mëdha dhe së shpeti premton të jetë yll në ngritje. Më shumë du me të pasë e du për viti. Në zemën mu më ke marë. Ta është shkua intervistës dhe kam knasin që sot me mua është një personi cili është një aftin njërë në botën e kulturës, më mirë me thonë të filmet. Meni sot është Kenan Gërgurovci. A thash mirë mbi andërën? Mirë. Falimderit që jesë sot pjesë e emisionit në zonë. Po ditë tash qysh me të referu si aktor, producent, regjisor, skenarist? A harova si diçka? Mirë se erdhe, dhe atë flasim për projektet e fundit, për projektet filmike që njihesh edhe me to më shumë. Po, në projektet e fundit i kemë përfundu se jënë të fundit. Po, edhe me fol tash për to me ishte një. Po mirë kemë kalu, vazhdimisht normal që kemë probleme që atë punës, se kemë mos ta njësim me probleme, ma mirë ta njësim me suksese, me naj festival, jashtë rojeve shqiptare, ku veçë po, dhe njeni për roles. Po, në kemë marë pjesë New York me filmin Istanbul Connection. Më ndaj mu bo puna me shku në Amerikë, mu përgatit për filmin e arshëm. Po. Dhe të thëmë drejtën që nuk kishim porë më mirë tash me projektit e kalume, se tani kemë fillu me një projekt shumë të rëndësishëm.
ku ka bëj ngjarje me veteranin e humbur, ashtu. Ku bazoheni për temat që i gjene? Diçka të inspiron një jetë, për më parasysh, ose jetën e tanishme, ose jetën e kaluar, që ne kem përjetu disa gjana, për shembull gjatë luftës, ku e kemi marrë si temë një veteran i humbur, ku shkan në Amerikë me jetu, dhe atje si vazhdo një jetë ati, si e ka pasë jetën këtu, jetën tragike. Po role, ta mund të një me i përshtuat, ta mund që shkojnë aktorëve, është vështirë me e gjithë një kast aktorës? Po, regjia kryesore është atë. Po, suksesi garantohet. Se nuk është, nuk është letë me gjithë role të cilë ato personajët cilë njerës të ka një gjurët. Që aty është, ku në thonë puna kryesore, një regjisori ku jau gjenë ato personazhe i bën gjalla për mes njerëzve, për mes aktorve. Kjo është vështërsia më e madhe, mirë po përvoja, në basi e kemi një përvoj përgjësit madhe, tashë nuk i kemi ato probleme. A me ndonë që vlerësohet filmi në Kosovë? Po. A keni hasme në ajë vështërsi ndo njerë që keni mëndu me ndërzu ose diçka, keni gjithë mbështetje financiare? Për projekte që keni mëndu mi bo? Ta thëmë drejten, njëri gjithmonë e ka, mas ofërme e ka dëshprimin. Po që zëta më dorëzohet? Po, shumë ma largë e ka rritjen, shumë ofër e ka dëshprimin. Se një më dëshpruar gjenë shumë arsyje. Gjenë 100.000 arsyje, për shemë, pse mës me bo qëtë punë? Po e vetëmi arsyje është, për shemë, që unë ta bëj këtë punë dhe i kalen gjitha të sfidat, gjitha të probleme për me arrit një pun t'il. Se është të vërtit që këtë bëj me njerëz ndryshme, natyra ndryshme të njerëzve, edhe nuk mundësh me qenë për shembol serios dherin fund, ose jo serios, dush lëllaj forme me punu për me arrit atë qëlimin të ndë, qëlimin e duhur. Ka fëtik, si më të me ta shprej, ka lëlloj njerës që e këmë po një foto shumë interesant dorën të e nëzirë nga gjepi, mi po e dorë si formë gjallë një, u kuptët. Ta shke lëlloj njerës që të vimet një mu, po në faktikisht në fondori në dushë. A ju ka ndohë juve personale? Qka s'na ka ndohë? Në kështet me qenë edhe aktorë në dushëta. Në shumitën unë dëne me u bazua dhe prej jetës, që është edhe rasti luftës, me që cekjet dhe shta me ndërlidhë. Cila me ndojnë që është veçantia e filmave të Kenone, që e sharon temën e luftës, për shkak që kove të fundit në karo me dëgju shumë, të u trajtu tema e luftës? Unë në kom qef mi prek gjonat ku jënë ma interesante. Ta është për shembol në përmes disa sekuencave qkurta që gjirohet e pjesë e luftës, spjegohet e gjithë luftën në Kosovë. Në disa pika qkurta. Është për shembol ushtari që shkën të shpia dhe e gjengruan dhe dy fëmijët e ti të kallën në një kryq. Aja është një tragedi shumë e madhe. Dhe shkurja ti dhe më thonë në Evropa, po në Amerikë të ashtë. Si kemi të saktu bashkë sakt, veç ma shumë se në Amerikë është. Se kjo është dëshire njerëzë që jetojnë Amerikë dhe kërë kanë dëgju dhe më thonë në gjarjen e skenarit, alo film së bo, i parë shumë interesantë dhe kanë që kanë dëshirë me realizu në Amerikat pjesën tjetër. Gjithë mori kam prejkë gjonat ma interesantë, për shumë të filmi Istanbul Connection, kam prejkë në gjarjen e Dick Martit, që realisht më karë që di që askush nuk ka reaguë prej njerëzve tonë që në pushtet. U kënda shumë si aktor me reagu, si regjisor, si producent. A me ndonë që ja ke dollë, a është dërgu për Rusia jo këtë në vanë? Po, filmi është pak i rëndë. Ta thëmë drejtë, nuk është shumë, është pak ma rëndë për me kuptu. Se
e ka gjuhën e tij dhe ka domethënë çasi forme që është duhesh më njoh shumë gjana për me kuptuar atë film se nuk është film i lehtë, nuk është hajt blanku me bu kështu kategor. Jën disa probleme që normal duhesh më njoh historinë, duhesh më njoh shumë gjana për me kuptuar. Kjo është si forme një pikturë, thash Mona Lisa nuk kuptohet lehtë. Po ai që e një pikturën, ai që një shumë gjona, e kupton edhe Mona Lisa se çfarë do më thonë një ko. Po, zakonisht rolet e tua ke nën, sot kom pa, janë të syrës si dramatike, kështu a ke mendu në arme, u ka për nëjë farë seriale, komek ose diçka? E jem bisedime me Drilan Hoxhën, është një aktor shumë mirë, regjisor shumë mirë, e prej Tirane. Me ta kemi bisedu me bo një komedi, wow. Se është vërtet që presim një komedi për i neve. Po... Imi mësu me të pa me rolle të egra. Po ashtu, na ime aktor. Seriale vje ku mi ikë qëllëmisht, për shkak se... A ke pas na jo fert për me këto vendorës? Kom pas në fert, apo ka mi ikë qëllëmisht, për shkak se në serial identifikohesh si një personaj, për shembol. Ta morë mi shembol Luan Jaha, që ishke daja, një super aktor për shembol. Një aktor shumë i mirë. Mirë po të arri, kër e shifë njerëzit në teatrë, në një film kjetër, gjithë është një daja. I jep një vull vetit, e dush me pas kujdes, në qëfë se me ndonë për një karjerë gjatë, në qëfë se me ndonë për shembol, mi dhonë vetit një vull, me thonë, unë jëmë një humorist, atëherë se kisha mbaru hiq akademinë e artit. Po se zakonisht serialet janë më sezonore. Kisha shku si humorist direkt edhe s'kisha pas nevoj me hargju lek. Për shembol me... E kur jemi të dhe, ku se zdo shta me të ngucë, me përmën dhe vetë. A ka fitim prej këti mua bejtet, a pe bon veç pësa e donë profesionë? Ka për fitime. Gjdo pun që e bon njëri me dashuri, me një vullnet mirë, normal që ka dhe lek, po nuk ka të më gjithë se sa. Po, falë shëshërisë, për shembol, falë njerëzve që jenë kontribus. Na kemi pas, për shembol, në projekte emi këmë pas kontribus që kanë dhonë pare, kanë dhonë lek, pa e qitë asë emrat në filmin. Sinqeresht, më kanë thonë fjerë kanë... Ose nëse a kanë do të raste, për shumë... Po du me të sponsoru, po du me i nimu projektit, jo Kenanit, po i kanë dimu filmit, i kanë dimu qatë i projektit, se këtu du të mu da gjonët. Unë nuk kom nevoj me marë pari për kërkujna, si Kenan, që s'kom nevoj, si marë në ditë i shola s'fikur. Po projekti si projekt, ka nevoj mu përkra. Ne përkrami një projekt, po qesmi diçka në rritë, po qesmi një problem, për shembol. Qaj projekt është i përbashkët, nuk është i Kenanit, është i Shqiptarëve, është i Kosovës, është i gjithë Shqiptarë që është. Se ne përfaqësojmë poplin tonë, ajë projekte përfaqësojmë poplin tonë. Po, historinë e gjithë shkazirë. Po. Të ndalim e pak të lojet të cilat kanë bënë me filmet, me punën që merën e jo. Ashtë në aminë me kanë skenarës, ku jenë kryje pak, a me kanë aktor, kur tjeshtë të përfundon punën tonë edhe nuk merë është shumë, një gjëra tjera. Se ty t'ka ra dhe si aktor me qenë, kështë që... E normal, në kom akademinë e artit, të këmë dramatik për aktor. Po, më ka interesu dhe për regjije, për skenarë. Gjitha e në vështira. Ti është një aktor i mirë, nuk është lehtë. Se ljubi student. Unë gjithmonë në rolit e mija e këmë studiu. Gjithmonë para kamerës, para se me dalë para kamerës, ku majtë prova. Ku majtë prova në veti, ku majtë prova me një kanda tje, ku marë aktorin, hajde të e provojmë këta. Për me arritë, du me thonë me dalë mirë. Ashtu është dhe skenari. Skenari e shku një herë, shku një 20 herë, shku një 100 herë. Ndryshon. Po, së ndryshon. Tash, për shembol, na kushtimi shune për atë cika dhe veterani humbër, për shembol. Ku e djunë tash, për shembol, dhe i sa ta mbaroj filmin, më ndryshoj edhe emri skenarit. Tash, për shembol, na të Istanbul Connection në këmë bo hecja, si emri filmin. Edhe... Jam pishman që se këmë lënë hecja, da thëmë drejten, po
hajt dëshire kolegëve që lën për shembull Istanbul Connection. Mirë, hajt. Diçka më e shkurtër, ndoshta frazë më e shkurtër që më mund të bëj. Po, ma po, jo, edhe më shumë ka lidh filmi. Heci se ashtu është edhe rrjedhoja e filmit. Më shfalëm për rolet. A i kështë refuzu në herë në i rol? Qa role i kështë refuzu në se të kështë afrojë? Shumë e pyetje shumë interesant, e thjesht po... se ditë. Për shambull, ku do është me lujt? Ta letësoj pak. Ku do është me lujt, për shambull, me naj s'ken mundo, ose me naj s'ken, nuk po di... Jo, nuk ka problemi të zhvishja. Ose për shembull ndaj skenë erotike diçka. Çdo gjë që është arsyeshme. A ka ndonjë armë pas ndaj cenzurës? Jo, është mos me lejuti. Unë llogaritë se ato pjesën shumë sakrifikë, domethënë për një aktor ose aktore. Po. Se tash për shembull të marr me një aktore e dhënumën gjoft. Dhe gjithë thonë au zhvesh. Jo, aja e bërt një histori shumë fort. A po kupton? Dhe në qëfë se është arsyshme se unë e duhet me qenë zhveshë, për shemë, para kamerës, për këtë arsyje, se për këtë qëllim që se unë të regoj shumë gjona, e pranoj. Po hajtë zhveshë në këtë e këtë. Me qaj. Kur unë mëj me lujtë veshë, aja është... Në sanës. Kur gjithë? Okej, në pëtërojmë shumë suksese në tablën. Falinderit. Në fazën studio me folë paka shumë të përkit anën e filmet, edhe shumë suksese në tablën. Falinderit, gjithashtu edhe një dëshiroj suksese, më vje mirë që ishe të studion e juaj. Dyshi për këto javë sjell një event i cili ishte mjaft i përfolur kohëve të fundit, bëhet fjalë për hapjen e galerisë së disa nga dizajnatorët më të njohur të Kosovës. Ata janë Valdren Sahiti, Blerina Klokoqi-Rugova, Lia Stubla, Albina Dyla e shumë dizajnatorë të tjerë. Ata kanë festuar në mbrëmjen e të martës me motën, vend i ri për njerëzit që modën e kanë pasion dhe kanë qef me udok mirë. Dyshi ju sjell shumë befasi. Fashion District Qarshia, vendi më i ri për njerëzit që modën e kanë pasion dhe kanë qef mu dok mirë, ishte motja vendit të mbajtur të martën për fushën e modës. Disa nga dizajnatorët e njohura kanë hapur galeritë e tyre në një vend. Bëhet fjalë për Ylka Brada, Mr. Rex, Blerina Klokoqi-Rugova, Albina Dyla, Agnesa Vuthaj e shumë kreatore tjera. Ata folën për përshtypjet e tyre në lidhje me këtë organizim për t'i mbledhur të gjithë në një vend. A ka pasur nevojë Kosova për një organizim të tillë, e thon vet ato. Pak për brendin ton, ky projekt ka qenë pak spontan, o po një kohë shumë e shkurt, para një 3-4 javë e kena marrë veç ofertën, edhe për një 3-4 javë na u dashtë më bo gati, edhe për me pru dheri këtë pikë kohë është sot. Lirish mund me thonë se alja nuk u kry 100%, se janë edhe të detajet vogla, po për një 80% u kry garan, kështu që 20% ka më kry në brenda që të me të bëhe. So ka pas nevoj Kosova me pas një lokacion të vetën për mundë? Mu gjithëm ka mungu që kësen që nuk pe kena një fashion street ose një rrugë ku ka mu kom pjatë lokale, se gjithëmon kur ku mu thtu ka pas lokale, brendet e mdoja dhe gjithë ju m'inspiru, kështu që mendoj që është edhe për neve dizajnera që nga në trak, një mundësi shumë e mi, po edhe gjitha ta dizajnera që ka me artë tarmën, ka me pas një vend ku mu inspiru edhe sigurisht populata ka me pas një vend ku ka me bo zgjedhjet pa fond për besoj prej krej dizajnerëve që jena këto. Kemi bisedu me Eroldin, më ka dukte për ide e mirë dhe realisht nështë api kërkesës njerëzve, si do më spri disa bi dizajnerëve cilët nuk kemi, unë e pshamëll kam vëtëm studio, ku mund njerëz me bu me përpëtesh me përësi, edhe nuk kom pas na i pik shqitjes. Si kurone janë edhe pjot dizajnere tjera, kështë që bashkë po mendoj që ka qenë ide e dure, si do më si kam mungu Kosovës e si do më Prishtinës një vend ku janë a këtë dizajnerat komplet, për po menej
që njerëz tash të e kanë pak ma lehtë me shku mi pop, ndoshta brenda disa orëve krejtë dhe me vendos u përcaktu të qka pëdojnë me ble dhe të cili dizajner pëdojnë me ble. Mendoj që ka pas shumë nevoj, pasi që mendoj që jemi një vend që nuk kemi shumë zgjidhje për qka me vesh. Kemi dizajnire shumë, po për një vend tjilë besoj që shumë ka pas nevoj. Edhe më vje mirë që jenë bledh gjitha dizajnirët bashkë edhe me pas zgjidhje dhe mundësi që ka me vesh. Në faktë më dishta dasha me thonë me siguri një idiot të thonë Kosovës që ka dash një rrugë tjilë. Në faktë është e vërtet, ndoshta është pak monotoni me përdor që bashkimi bën fuqinë, po besoj që tash në këtë rast është ndoshta një mundësi shumë e mirë me dëshmu këto. Ne jemi këtë dizajnira që me mdjetë me një rrugë të tjilë edhe besoj që këmë qenë një rrugë e sukseshme. Brand, po kryojme edhe një linje të kusat të tjila, më bashkëpunim me Solidi, një apri kompanive tash që vetëm është specifikume vetëm për kusa dhe për aksesorët të tjilë. Kemi me jaftët tona punimdore në gjdo këpuc që ta prezentojna vetën tonë në përmjet artit që na eranqojmë. Po, pa tjetër, se neve na duan me mas shumë të përmjënaj stilistat të modës dhe përmjën shumë mirë që së dugo kjo hapje, ka që më dështore. Uroj suksese, punë shumë, rikë si ka me pas punë se është ma i mire. Studien për modën për përmbyllim edhe edicionin e sëmëtëm të nëzome, shpresë që lindar të kënaqur dhe të mirë informuar. Ne ju lëmtajim për seria e vend që vjen, me terminin e njëjtë në ora 19 në portalin arbrash.info dhe në ora 20 në Ziko TV. Për fundë dhe njërë duhet të falendrojt të gjithë sponsorët që tani më janë pjesë e emisionit nëzome. Për të ja studion shol ka që jam për kujdesur për dukjen time e për këto fustan është për kujdesur Nadira Kika. Falim derit dhe mirë mbetëshe. Hard to let these bitches know, just in case these hoes forgot. I just wanna check the mail, another check from all the stats. That little bitch, you can fuck with me if you wanted to. These expensive, these is red bottoms, these is bloody shoes. Hit the store, I can get them both, I don't wanna choose.